Zahvaljujem ti. Mami, to drugom to pravila? Mami, jo, mami ka qenë, ka pas tre fëmi sonil. Bashk me mua, dhe mon tre, unë isha sa për tre, dhe mon edhe vlajnë dhe motra, pes. Në punë gjithë ditën, prindrit e mi nuk, prindrit e mi, jo se janë prindrit e mi, po e kanë nisur jetën shumë vështirë. Pra e kanë grabitur njëri tjetrin, në atë kohë grabiteshin. Nuk është i sot që i vjen vetë. Edhe e ka nisur jetën nga zero. Dhe për këtë arsye, më shumë se sa prallat, ju ka rritur një realitet i ashpër, i hidhur, siç thot mami, por që ju ka bërë këta që jeni sot. Të pyeta për prallat, sepse ti nuk do ta imagjinosh dot, po Einsteini, po? Ka thënë, në qo se doni të bëheni inteligent, lexoni pralla. Doni të bëheni akoma më inteligent, lexoni akoma më shumë pralla. Dhe unë e kuptova që ti duhet lexosh akoma më shumë pralla, dhe ja po të tregoj një. Dëgjoj pak. Na ishte një herë, kohë më parë, një djalë i vogël, i cili ishte pjesë e një familje të ndershme, por që kur nuk ishin bërë profesion tjetër përveç zanateve të përhershme të familjes brez pas breze. Por djalë i vogël kishte ëndra, ëndra për të cilat të gjithë filluan të athërisnin ëndrimtar. Një ditë u nis të kërkonte fatin që as vetë nuk e dinte se cili ishte. U përpoq për vite të tëra. Eci në përditët me stuhi dhe vrapoi në përditët me diell. Por kishte harruar që kur rrugën nuk e bëri i vetëm. Në një moment, ndali hapat, përball një kasolleje të vjetër në breg të detit. Ngadal ktheu kokën pas dhe pase aty, në hijen e tij, qëndronin tre burra. Ai i njëjta ata. Ishin pëllumbi, peshkopi dhe suigjino. U futën nga dalë në kasolle dhe të tre burrat u zotuan se do t'i mësonin ëndërimtarit gjithë shka që dinin. Pëllumbi çdo ditë i mëson të ëndërimtarit si ta dashuron të detin, si ta bën të jetën e lumtur në shoqërinë e miqve, dhe i mësoj të luante edhe bilardo, që t'kalon të kohën e mbetur sa më këndshëm. Pra, pëllumbi i mësoj shkaftësin. Peshkopi ishte më i repti, madje edhe sot ëndërimtarit i shkojnë të dridhura prej tij. Ai çdo ditë i mësonte dashurinë për librat, sa ndonjëherë ëndërimtari e ngatronte atë me personazhet e librave. Pra, ai i mësoj dashurinë për librin. Ndërsa tjetri, Suigjino, që ati i duke si Tom Sawyeri, i mësoj ati busqeshen dhe dëshiren për t'i bërë të tjere të qeshnen. Ndaj ata u bën shok të ngusht bashk. E kështu, pas vitesh të tëra në kasollën e vjetër, ëndërimtari u nis duke falenderuar tre ëngjëjt e ti për të gjetur ëndrën në udhën e gjatë të jetës. Gjitha të qeshura që ha publiku, o do t'i nxjerë sot me të qarën, ty o plas. Okej. Ndalojmë pak këtu. E kuptova për këtë fjalën. Janë tre burra që kanë një rëndësi të jashtëzakonshme në jetën e Gentian Zenilajt. Xhexhinazi, i ashtu quajturi Pëllumbi. Axhenaimi, i ashtu quajturi Peshkopi. Axhezudi, i ashtu quajturi Suigjino. I marrim me radhë. Se plumb, a gjënazi? Ishte më i vogli, më i bukuri, edhe më trendi asaj kohë. Bashkë me djemë të tjerë shëngjinit, kishin një grupë mbanim varkën e shpëtimit, dhe merim vajza Gjiro. Unë isha maskota e grupit, kuptot. I tregonin vajzave, shiko si e hedhim të fëmijën e vogël në det. Edhe, a im ka treguar që është e bukura, që është komplimenti, që është ngacmimi, që është... Të shikosh një vajzë të bukur bionde në plazh. Ai më ka treguar ç'është muzika e bukur. Ato kishin një magnetofon të vogël, më kujtohet si sot dëgjonin fshetas i këngët, ndonjë këngë të Michael Jackson, ndonjë këngë të Madonës, pra ishte shumë ndaluar atëherë për dëgjuar këto. Nga ai ka marr gjithë gentlemanin, mashkullin
simpatik, interesant, që di të charmant, që di të flas me femra, që di të Ti mendon që i ke këto, je i sigurt jo, me vetë? Jo, ta marr në teori, në praktik si zbat. Si praktik do. Agjonaz jeton në Itali, në Firenze. Është i martuar, ka fëmijë. Po, me Lilianën. Do të thonë, fillosh të rregosh historitë e vajzave që vendosen Vark, Agjanazi, bën të skenat e ty, besoj që Liliana mos tjetë duke e parë tani edhe... Agjanaz, apo e shikon Liliana programin? Alo! Agjanazi, më dëgjon? Mirë mbrëma dhe mirë se erdhe! Ti nxori të gjitha këni, po Agjanaz, ti nxori të gjitha. Zero, po, Kam treguar vetëm këto... Agjanaz? Alo? Ju dëgjoj, Agjanaz, shumë mirë. Genti thot që nga ju kam suar si të shijoj të bukurën. Në fakt ju çfarë kënaqësi e keni marrë duke edukuar Gentin? Pa tjetër, në tia shumë e malo, përke për të mu ka kemë një për maj malo. Edhe të ndrejtën kemi qenë shumë malo për. Agjanaz, unë duat i them Gentit që ju duhet ishit sonë të këtu. Ishte pa mundur për shkak të disa angazhimeve që ju kishit dhe ne ju lajmëruam pak vonë. Por po ta kishit patur për balë Gentin, qëfar do kishit dashur, ti thoshit? Një fjalë që nuk ja keni thënë prej shumë kosh, ndoshta kur nuk ja keni thënë? Mund t'i them që e du shumë, jam shumë krenar për ku ka arrit. Nuk di që mund t'i thosh të tjetër. Ja ke mësuar të tjerat, pa problema, ato që i duheshin. Për mu është numër një. Shpar kam betur pa e thënë në Agjanazit, Gjënti? Agjit di që ka një pasticeri. Agjit të përmëtoj, do kaloj njerë nga pasticeria jote, se më ka dhënë që bënë pasta shumë të mirë. Agjanaz, unë të falënderoj që ishen linë telefonike për t'i bërë këto përshëndetje Gjëntit si një ndër njerëzit më me ndikim. Në atë që ne përjetojmë sot nga miku dhe artisti Gënzenelaj. Të fala dhe nga familia! Agjit përshëndes! Pas Agjanaz, që ishte më liberali, vjen u Agjanaim. Peshkopi. Se peshkop? A i është Agji, besoj e kuptoni, Agji të thot Gjagjaj. Po, po. A i është Gjagjaj, a i është Gjagjaj me 7 gishta, sepse 3 gishta ja ka prerë tornoja në punë. Dhe kur isha i vogël që mund t'allë me mua, më thoshe, mund shiko sa thellë e fusë gishtin, se e ka të prerë. Njeri shumë e ciklopedik, njeri i ledzuar, edhe pse kishte një punë shumë të normale. Në fakt, unë di që, por këto duhet jenë kujtime që e vlenë për gjithë fëmijë të moshës sonë, 2000 lega në ndetë, aventurat e Tom Sawyerit, këto librat, kusht furnizon të më të libra? Aventurat e Cipollinos? Naimi. Naimi? Naimi. Më fuste në qofë se mund të qohen, po të kontrolon të detyrat e shpis, më thoshte afro dhe ishim plakat e shpis, më thoshte të dua brënda plakës. Dhe isha brënda plakës si përsërisja të gjithë programin e ditës nesërme. Por jashtë zakonin, unë nuk e di ashtë sot aq i rept me fëmijët e ti. I rept, jo në kuptimin e keq fjalës, domthonë ishte kërkues dhe vazhdimisht më pyeste, lexove filan libër, ç'a kuptove, lexove filan libër dhe ka ditur të më adresoj drejt librave me hapa shumë të kontrolluar, pra më jepte libra për fëmijë, pastaj në moshën e pubertetit filma, libra më të komplikuar pak. Gjënti, ti sot i rritur, Agja mund të këtë reflektuar, a ndoshtë të nga ka dhe nërsyet, pëse ka vendosur të komunikime të ty. Shohim pak Agjonaim. Gjeni të shi, një pi i parë, u gëzu me gjithë,
Po bashkë me rekonstruksionin e shtëpisë vjetër. Unë gjithë librat për me rujt i punoj të shtëpia Recepit, të shtëpia agentit. Edhe, që në vëllë të shetë? Kjo filloj të ledzu, edhe filloj, a që më thëtë mund, jo ma që, ke për të ledzu, këte. Këta në për moshën të ujtë, kur të vinë mosha, me të dhonë edhe libra tjerë, të të japë. Ke për të ledzu sa të dush. Gentin nuk e kam prek kur me dorë. Ma shumë ka pas frikë mund, jo për ne i zhavë, në kuptimin e kësaj, por edhe për të mire në ti. Edhe, kur i vishë, dhëshe, kush ka bëfaj? Se, vlaj, loni, për shamull, ishte tepër më elastik. Kurse kjo ishte njeri i drejt, ishte njeri i strikt. Ishte, domethënë, njeri i prerë me thikë. Vite puna, atë kohë, munges vajgurit, munges gjitha. Motra dytë, e kishte si punë e adjutantit. Të tha, Gendi, shkona me rarkat, ishin rarkat jashtë përdorimit, në mundat që kishin marru, të shi për me i fut nën kazonin e robave, për mula buzi, me zi robat. Ose halla tjetër e vogla, kur i ka bo ka një foto relike, që e ka bo Gendit mund kënë kënë një vjeç, ose i vjeç e gjys, që e ka bo Maja Gomorit. Edhe Maja Gomorit, Gendi Anzonile. Naimi është një tip shumë interesant, Sonil. Peshkopi. Peshkop, jo peshkop sepse rrinte mbi libra. Kishte pa diçka ke unë, si shduket, edhe nuk e ka bërë këtë gjë me Erionin, me vllajin tim, as me motrën, as me djalin e vet, jam shumë i sigur. Si shduket ka parë diçka tek unë, edhe insistonte vazhdimisht të më drejtonte drejt letërsisë, drejt librit, drejt... Kjo vërteton që, pavarësisht se nuk ka në familjen tuaj, as një artist, jo. Artisti ka diçka të lindur, por për të do flasim pak më vonë, se kam një surprizë për ty që edhe për publikun. Shkojmë tek axha tjetër. A, si dish i preferuar im. Ky është Gendi në këtë version. E shohim pak? Që i vogël ka qenë kurioz. Edhe çdo gjë që shifte i bote përshtypje. Edhe bonte pyetje të vazhdueshme. Pse kjo kështu? Nga vjen kjo kështu? Si vjen kjo kështu? Unë kam pas pshentifës për gjuti i grepit, me rjeta kam gjutë me grepa, edhe më vindë të mrapa. Këtu kemi pas një vi ujtë, ka qenë shumë e pastër, ka pas peshkë, ku ishte i fmi i vogël, shumë trazavaqë, që në herë bide në ujtë, u mënon dhe me nëzërë krima bashkë me mu, por zonë të në ujtë, edhe që e tharë aventurës. Kur u rritë me kalimin e kohës, e kam marrë me vete, herë me bicikletë, herë në kamë, shkoni në për laguna, edhe u bote kurios, për gjithë shka. Në gjithjot e zhurmë, në zinë të ersira në knet, ata mu shkoja të dje që kishin luftën e vetë sa fjedhon të muzku, a i shnet kishte faktisht, si ishte fëmijë shnetëshëm, nuk i kishte fort problem. Ma për tepër kishte problem me pa, me bon. E më thoshte, ma që sotë, kur do të fjedhon gjallat i birë? Priti thoshte, se ta që jenë mledhi, se jenë mledhë, sa të dalin, pinje i kafe. Nga shumë gjëra tira lore, asha ka që bënë në shpi, unë nga cmoja shumë, nga që ishte fëmijë shëndosh, edhe mi që u lullë të shumë u djesin dhe nga shneti që kishte, mi po unë kisha qefë që ta nga cmoja shumë. E nga cmoja dhe në gradë, sa i u shtënin të njërë, do me thonë njërë shlëviz të ma nga halli, sa herë e bashkë, e mlidhë shako ke kam bashkë në e këte. Mi po të shi, kur u rritë, mi kujton të ima mrapa, për kur u bo, si të thash, që u bo muskuloz, kisha frikë, po shalojnë a ma me desë. Në që të mësë. Pse nuk e keftuar axhën Zhdin shfaqjet e tua? Sepse jam shumë i sigurt që asi shfaqje humori, pse unë në përgjithësi bëj shumë shfaqje humori, nuk do krahasohet me gallatat që unë kam bërë atëherë. Bombast? Bombast. Okej. Ç'do vëm? Si di? Vespën e kuqe. Vespën e kuqe. Lokalin apo vespën e kuqe sipër lokalit? Të dyja. Axha Zhdi! Hape të shida! Ja mirë se në erdhe. Gendi. Urdhëro. Sonil, urdhë. Jo, dole shti. Dole shti, në ratë parë, vumë,
drejtsin në vend, turp të kesh, a gjithë dje ka meritu prej kosh, dhe ju duhet dini që kur familia ikte në piknik, se genti nuk e tha këtë gjë, në gjithë se a gjithë dje, ishte me nerva, si ishte në atë gjëndjen e dur, këtheshin brapsh. Ama po të ishte a gjithë dje në qef. A gjithë dje sot ka ardhur me një mision të rëndësishëm. Do të shpallim një konkurs. Barceletieri më i mirë. Axha Zodi do të thotë dy barceleta, Genti do të thotë dy, ti je pa përgatitur, Axha është i përgatitur, të shohim se kush e fiton konkursin në familjen Zenela. Edhe të kuptojmë, a ka një arsye pse është bërë humorist, a ka një arsye gjenetike, fillon Axha i pari. Njëherë, mirë mërë më të gjithë. Faktikisht ju a thati fjalë që unë jam i përgatitur, po të shqipa një gjekë të punë, me gjitha të se kemi problem. Për barcelet... E vura për të intimiduar. Është pasojë bukës me sheqer që këna vëndë. Bukës me sheqer që këna një vëndë. Normalisht pasojët jenë ta. Edhe me gjitha të na për Barceleta, kemi ma Barceleta, dhe që na unë e këj kemi qenë Barceleta dhe që tjetës. Jeta ju është një Barceleta të dojë. A vartel, për asy se, si që thatë edhe ju, këj ka qenë fëmi shumë kërështarë, me thamë drejtë, në gjithë qaj bote për shtypje. Do të me ditë deri në fund, por fundin se gjashim do të. Mërziste deri në atë matë sa u të dorëshë me fut një mua betë tjetëre, me nga të ruar azilja peshku të diska. Për thëmë qdo gjatë që i dilte për para. Gjunin peshk, për shamu i gjonë kretë të thjesht, bret koca, vap, vak, vak. Êshtë gjë di, sa tërë më ka thonë është, të shikë, jëmë gjaja. Êshtë botë i rëndës. Ta, të shëtë botë i rëndës. Edhe, thoshte, pse bret koca i bën faqet bulafiqe, e fryqe, që kërkërisa, po da. A, dhe të shi spjegoja, pse i bën bret koca faqet. Qa mi thonë, qa mi se ju, i thosha, po kënon, edhe po kërkon fëmijët e vetë. Se kërë, dreka, do të hajtë drekë. Pasaj fillote, ku kanë dreken, me qahajnë dreken, ku kanë shpinë, ku... Aktorin pjerojnë lukë. E pasaj... Shumë të një kujet. Gendi, në ta që i tharën të tjerët, Gendi ka qenë... Fmi shumë inteligent, shumë i shkathë, edhe i fmi me kurajet jeshtë zakonëshme. Kishte qefë zdo gjahë e mi shku dherin fund. Kë... Qysh i vogël, ka pas, do më thonë, një dhënë ti të veçanë, që e ka dhe sëtë. Një fjalë, një atë mënyrë, si t'ja thoshe, e kishte t'ingjizrume, jo si fmi tjerë që i dëformoshin, nëse gjatë, kishte një... E riprodhën të saksisht. Do më thonë, e matë e menë saksisht. Qatë që edhe duke t'i ka një mund të shqiptarën. Përsa i përket shkollës, nuk ka qenë një zonës. Skandalos ka qënë, po në do flasim pak më vërë për e të. E, nuk ka qënë për dhe mirë. Asë mori zanatin e tjatit, asë mori zanatin e gjëzëllarve, asë morve se kishte pasion e librat i ka pas pasion, përvesh se që i blinë dhe familia, ne kemi pas një bibliotek, pasunia ma madhe që kemi pas si familjes, se pasoni kësë mi qenë, pas një bibliotek që në sajt ati gjajës, ati gjandarit, që i thë ati... Naimit. Naimi e kishte pasërnuat bibliotek. Në atë mënyrë, po, këj ka qenë shumë kurios të lezëvës, e jo, libra, për këshu, libra shkencorë. Jo, filozofik, për shkencorë. Filozofik. Dhe durat e Qipolinos në regullë është. Jo. Aji Zudës i ka ngell hatri me mua në një vërë, unë e di se ku. Se? Kur mori vesh që do bëhesh aktor, më mori veç, ndryshe nga gjithë gjaxalaret halë që më ruem, në gjotë pas t'agja. Do po është aktor. Do ke shumë vajzat bugre rreth e rotu. 25 vjeç ke për të martu. Ja kam thak. Dhe, kur mori veç që unë pata një ojen ma idën do fejuar, më mori veç që më tha, të vetë me këshilë që të dhash, unë tha, nuk e s'matome. U martove shumë shpejt. Arrat. Ajde zë di, Genti më ka shpjeguar për para se ju të vinit që qëfar do të bëj Genti dhe sa do publiku ta këtë pakzuar si ndoshta një ndër humoristët më të mirë Shqipëri, delit i prej humori,
pa tjetër e ka një shpjegim nga ju. Kështu që faleminderit për genet që keni treshëguar genet e Nela dhe që i shijojnë sot shqiptarët. A të zëtyun të doja të falenderoja që ishit sepse dhe koha na. Leviz, prit, mos më leviz, duat bëjt i qka. Me qënë se familia është dhurata më e madhe që Zotin e na jep, por edhe dhurata më e madhe që jemi për të, ndishe këtë dhurat për të. Përshëndet nëna për zemërsisht. Në gadi kur të herë të vish e të rish e të jena të knaqën për ty për gjithë punën dhe jetën që ke. Përshëndetje. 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 Të vija vjetër hajtë e për zonë njëllë, ka thonë e zëzidirë. Këtë shkaj shumë dashuri që të pretet, mirë pret, pas kaq vitesh, them që është dhurata më e bukur. A që të ditë dojdoja t'ju falenderoja, e vumë drejtësin vënda, po jo? Mirëse kënë nuk e meriton, po a e vumë drejtësin? Me mu jo. Pse? Jo. A mund të të gëzoj unë me një barcalet? Po si jo. Do të regoj një barcalet për peshkimin. Ishte një fush me akull, në një liqen i buluar me akull, dhe po gjuanin pesh dy polic, edhe një bur. Këto dy policët, kokrën e peshkut. Aj burri, saj e që fuste grepin, peshk. Fuste grepin, peshk. Fuste grepin, peshk. I thot kjo polici tjetë, i thot, ore, shko shift qa sekreti ka i, dhe se s'pa e marrë vesh, dhe s'po kapim asi peshk. Shkon polici, kolegu, dhe këthet. Ha, i tha, a i ka hap një vrim në akull. Do t'ja këtesh me një? E ke një? Paka shumë e kisha, pritë dhe i bërselet, se për ne e kam thonë t'i ku një vend, për dhe t'ja këthej. Po për i bërselet për ja thëmë në qëkurt. Një një kotec, një pulash, pulat kakarist, një njëra kakarist edhe thoshtë me vete, qyqja unë, me gjenove për bëndë e vezin, e shkreta unë qyqja unë në bësha mos se bëj mo. Vezat i afrojt gjeli. Gjithmonë, një kështu ke thonë, për mas një zërgatur është prapë dhe dhe. Po këtu gërë. E drejtë është, që të di. Unë do doja shumë të falenderoja. Keni një pëtë mirë, e keni eduku mirë. Jo, ma keni bërë... I ka bërë mirë jo di Shëngjinit. E jo, e keni bërë matë mirë jo në Tiranë. Thua? Ajde, është më shumë nga Shëngjini, më shumë nga Shëngjini. A që të ditë falenderoj, Gjaxha i Gentit, për herë të parë, jo vetëm në një shfaqe, por edhe protagonist. Ufo. Dhe si thot Picasso? E di si po më duket vetja? Si. Një më shysh kur hapet bret koca në tavolin në biologi. Prit, mos folë se kja të poma. Oke, mos po vëndjë, oke. Mos të pregoj dopët se do të sulmoj... Mos i lini fëmijë të tuaj pa i lexu këto libra. Baba. Mos i lini fëmijë të tuaj të shikoj Naruto, Cudira, këto, Tom Sawyerin, 20.000 lega në ndetë, sepse 2.000 lega, 20.000 lega në ndetë, sepse janë libra që zhvillojnë shumë fantazim. Gjithmonë, dhe unë do t'i lexoj prapë. Mund t'i marrë, to do t'i marrë. T'i marrë është marrë, shtuat janë, po... Se po dojave Picasson që ka shprejnë e famshme, të gjithë lindim artist, puna është si të mbetemi të tjilë kur rritemi. Ti ke qenë artist në shpirt, po duke u rritur, që nuk e bërë? Me rathë, gjërat. Shkollën të dvjeçare e ke bërë? Në Shëngjin. Dhe kem një nga mësuset e tua. Zëshmelita? Gjendje vogël. Fëmi i shneqëm, i lezeqëm, i shkath, i dashëm shumë, me fëmijë sidomos, plus edhe me të rritunit, që e maj men ta mama e maj men se gjithë një rritet e plazhi, sa u ju bate kryti vërtë prej detit. Ishte fëmi aktiv, në tjertë. Mu i herë më kishte frikë fërtë,
Kishte frikë nga që importica shumë, si lesha me lujt në lagje, këto ju prisha gjithë një lojen. Me gjitha dhe pëm do të edhe farti. Ka kërën fmi të lac, e i visha haku t'ja heksha tesha, sa e hasha në dhamë, mikte, se më kishte frikë. E kja ka kërën tonë puna, sa e hasha në dhamë. Normal që na merë madhe, na ka morë madhe për te, por vjen rallë, sepse ashtë janë nga zhumë shumë këtia. E njekim shumë televizor, kur ka emisionet e tia, sidomos të emisioni që a thu, plus edhe emisioni i ditës djele që japim. Faleminderit! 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 Gjusë vëllita. As një nga mësusët nuk i shpëton të do të ndimit për thënë që ishi shëndetshëm, i lezetshëm, por isha dhe në zënës i mirë. Në unë zënës i mirë? Në të djeqare. Në të djeqare. Më kujtohet që mësuesja ime kujdestare, thriste maman time dhe i thoshte, moj hyrije, i thoshte. E di sa i zgjuar që është, por nuk do. Nuk do. Mamaja ime, që i thoshte tani? Por rife moj, rife, rife. Me rife t'i vendon. Dhe më rifte dhe mësusja, edhe mamaja. Dëfish. Nuk mësoje, sipse mëndin e kishen sa gjëra tjera. Madje, në që sënë të them të këthjalshin djem të detit, Zot në ruaj... Nga? Nga qëfar mund kishtë ndodur? Ndiqen i këtë rëthim. Nështë të flasë gabim, po sot e mund bësishtë, asaj asë shokët e ti. Kanë dalë me nëtë nga bregu dhe kanë shku të Fenertë. Fenertë jonë në hyrit bagazit, që quëtë bagaz, ku hynë anijet, që jashtë për orientimin anijeve. Ato kanë punu me gaz metil. Ashtë një gaz si digje, mërë flakë. Kanë shku atje, luja atje, luja atje. I ve funi ajo, pëlcet, jo po, i ka hedhë të gjithë ndetë, si që kanë kenë si shokës. Ky ka kenë një rast, si me thonë që nështë mi kushtu edhe jetën. Të nesëm në ka morë vesh problemin e kësaj. Kur më vinë, më thojnë mu laf, shuk, ka nëllë puna, si më thonë të Feneri, i them unë, mi po qam i bogendit. O nga një të rafme dhe, aq ishte, aq, një dajak, si më thonë që do t'a mojnë men, edhe e mojnë men, e din veta i si. Me qëfar të rahu bëbaj? Më thuaj pak mjetet të torturës? Mi thuaj pak. Do të regoj si filloj procesi rahjes. Para se të filloj procesi, më thuaj mjetet e torturës. Rip. Tjetër. Rip, se për thupërn ishte mjeshtre mamaja. Unë jam e bindur që ti sot e kësaj dite nuk e vëndë mëndë. Do më rash me rip, Sonila? Puq! Si është më bindur? Okej. Pa. Zyri duart para. Tu, duart. Këtë ku e do? Këtë, ta vendosë në brez, po... Si e do? Falta, shoh pak kualitetin e ripit, lutem. Jo, këpo të zuri... Jo, po këto modelet e reja shumë të puta, atër ishin ripat më... Atër zinin më... Shtë tha mëndja, shtë tha të bëja atë që bërë. Unë kisha një grup shokësh të të mërshëm, që unë duat i përshëndes. Unë vërtet sot jetë am ka quar shumë largë, por nuk i harroj kur. Almarinin, Altinin, Miranin, Elin, Qimin. Djem të detit. Gjithë kalamajt e lagjes time. Loqa, Taulanti, Nik Lokja, shoku imi fëmijëris. Ne ishim fëmi që luanim me qëtë na dilte për para. Gjenim një anije, luanim ma anijen. Gjenim një tull, makina, do më thonë makinat ne i bënim nga tulla. Nuk ishim makinat. Pra menim këpucën ose tullën dhe improvizonim makinën. Pra ishte, lagja ishte e bukur, e kupton, lagja kishte mundësi për të luajt, nuk është si sot. Që më tha mëndja? Më tha mëndja që ta provonim njërë se si funksionon të i Feneri, mirë pa i kishte një bombull, nuk e di sa litra gaz, po të shpërthejnë të ajo. Më kujtohet skena kur vjen babaj në shpi. Ku ki qenë sot? Shpi. Në shpi. Ke shku me notë ke Fenerë sot? Unë? Ba! Sa më shumë i thoja jo, aq më shumë nervozoj. Më ka thonë ta që ke qenë ti, filani. Jo, më basë shërët. Së shërët? Doli pastaj drejtësia në vënd. Por që, kurse mamaja kishte metodë ndryshe. Se nga që isha fëmija më i madhë, haja dru dhe për Erionin dhe për Klodin. Do shkosh këtë tuneli dhe do marrësh thuprën vetë. Por dëra?
Shkoja ke tuneli, ka qenë tuneli mbrava pallatit, mos e zgjidh thuprën e dobët, se do të çoj dy herë. Dhe zgjidhja thuprën më të fortë të mundshme, i provoja thupra. Kjo ishte thupra që do më rrifte mua. Dhe ja çoja mamas. Dhe ke ngrën dru. Po ke ngrën mirë. Madje madje, derisa të rrahu babai, ma thuaj pak. Derisa? Deri në klasë 8. Deri në klasë 8, po e po. Po ditën. Ditën. Gjendi. Se po qeshni sigur si u rreth babai juve. Se nuk po e kuptoj. Gjend. Urdhëro. Ditën që të zuri në flagrancë. Atë ditë. Që? Të rrahu deri kur se e ke shprehën shumë të bukur dhe unë dua ta dëgjoj për ideje. Më rrahu derisa? Derisa? U lodh. U lodh. Nuk më bante më, se po të kishte mbajtur. Më ka rrahur shumë rrahë, babaj, t'jemi sinqert. Ama, kur të rrite. Po kur më rrite, ishte bindës. Ishte bindës. Gem.